Sot do flasim për ekonominë e Eurozonë, pasojat e Brexit, por gjithashtu edhe për gjendjen ekonomike në vendin tonë. Me mua në studio është Enriko Ceko, është ekspert ekonomie, por gjithashtu edhe ish përfaqësues e zyrës tregtare të ambasadës britanike në Tiranë. Mirëserdet në studio. Ju falenderoj dhe për mua është gjithmonë kënaqësi të gjendem studion tuaj. Faleminderit juve. Ka ende panik pas Brexit, pas asaj tronditjes së madhe të tregjeve financiare, rënjes së bursave, ndryshimit të poundit, euros e të tjerë? Ka ende apo janë stabilizuar disi? Problemi me njerëzit është gjithmonë çështja ana psikologjike. Në përgjithësi bota vuan nga mungesa e njerëzve racional. Atyre që ne në gjuhën ekonomike i themi homo economicus. Njerëzit racional janë njerëz që i marrin vendimet duke patur për bazë informacionin. Dhe në përgjithësi pikpamja sot për atë çka ndodhi para dy javësh dhe para një jave, është se pjesa më e madhe e njerëzve u nxituan dhe morën vendime pa u mbështetur në informacion. Dhe gjithmonë duke mos i marr vendimet mbështetur në informacion, krijohet panik, krijohet konfuzion. Nëse do ta shikojmë aspektin e lëvizjes së madhe që pati në bursë, pati një rënje ditën e parë, ditën e dytë dhe pastaj çdo gjë vazhdojnë normalisht. Nëse do të shikojmë aspektin e rënjes së monedhës britanike, poundit, ditën e parë, ditën e dytë pati një rënje të monedhës. Tani kemi një stabilizim rreth asaj pikës ku mund të këmbehet lirisht dhe duke patur një besim të madh në të gjitha monedhat, jo vetëm monedhën britanike. Por në lidhje me këtë unë do të thosha që kjo është në favor të ekonomisë britanike. Në kundërshtim me pikpamjen e disa ekonomistëve që thonë që kjo është në keq të ekonomisë britanike. Çfarë përfiton Britania duke dalë? Moneda britanike ka qenë e fortë historikisht. Një rënje e vlerës së monedës britanike do nxiti eksportet britanike në botë, gjë për cilën Britania po vuan për 10-15 vitesh. Një rritje e eksporteve britanike për shkak të rënjes së monedhës do të bëjë që të shtohet punësimi në Britani, kryesisht punësimi midis brezit të ri, sepse kjo është problematik në Britani, punësimi të rinjve, jo punësimi i moshave 35 vjeç e lartë, ata që sa përmbarën shkollën e kanë vështirë që të gjenë punë. Në fakt është një problematik kuda? Është problematik evropiane. Të njëjtën situatë është Greqia, Portugalia, Spanja, Italia, edhe Shqipëria, që është një vend që synon integrimin në bashkimin evropian. Dhe duke u futur të rinjtë punë, për shkak të rritjes së eksporteve, sepse duke u rritur eksporti, do kërkohet produkt. Duke u kërkuar produkt do hapen vendet e punës, duke u hapur vendet e punës do shtohet konsumi, duke u shtuar konsumi shtohen investimet. Britania vuan nga investimet në zonat rurale, jo në investimet në zonat urbane, sepse investimet afatmesme në zonat urbane Britania e ka të kopësitur muhabetin. Dhe një nga arsyet që u votua për të dalë nga Bashkimi Evropian ishte që banorët e zonave rurale votuan, sepse ata duke e ndjerë presionin dhe duke mos patur investime dhe duke patur problematikë me punën, nuk patën besim të ardhmja evropiane, në të kundër që qyteti kishte besim të Evropa. Ndërkohë që Britania po merr benefite, siç thoni ju, dhe po përfiton nga kjo, cilat janë pasojat e para që ka dhënë Brexit për vendet e tjera europiane? Benefitet e Britanisë nga dalja do jenë të paktën për 6 muaj me radhë, sepse efektet e rënjes monedhës nuk jepen brenda ditës, jepen të paktën për një periudhë 4-5 mujore, dhe monedha nuk është ra pak, me 0.1% apo ra shumë, që do thot që eksportet do të rriten për një periud. Në të kemi dhe ndryshime me marveshjen e re mes Britanisë dhe Bashkimit Europian, do të vendosen edhe termat ekonomik, apo në që pozicione do të qëndroj Britania në tregun e përbashkët Europian? Kjo është pytje, kjo është thelbi i gjithë situatës. Britania, për që ta marrin veshë dhe publiku, Britania kur nuk ka qenë në Evropë? Për tre arsye. Britania nuk e ka nënshkruar marrëveshjen në Schengen. Britania nuk e ka nënshkruar kartën evropiane të lirive dhe drejtave themelore të njeriut, sepse ka të vetën. Dhe Britania kur nuk ka qenë antare me drejtat plotë në BE. Por i ka marrë BE-s ato që ka pasur? Por i ka marrë BE-s ato që priste, ato që donte, në maksimum. Dhe nga ana tjetër, nuk ka dashur që të kontribuojë në BE, për atë masa që kërkon të BE-ja që të kontribuonte Britania. Fakti që ekonomia britanike vuri në pikpyetje edhe sasinë për 11 miliard eurash për t'ia dhënë
Bashkimit Evropian si ndihmë për vendet të cilat duhet përfitonin nga Komuniteti Evropian, tregon që Britania i ka bërë llogarit shumë, shumë mirë në këtë aspekt. Dhe unë mendoj që politika britanike e luajti me shumë sukses kartën e referendumit. Po ta shikojmë në aspektin historik, çështja e referendumit lindi si çështje debati brenda partisë konservatore. Nga debat brenda partisë u bë debat publik, dhe nga debat publik kalovi në referendum. Ishte një kartë e përdorur edhe nga kryeministri Cameron, i cili kërkonte një mandat të dytë si kryeministër. Megjithatë, qëndrojmë pak në pasojat që ka dhënë menjëherë Brexit ekonomik në vendet e tjera të Bashkimit Evropian, sepse edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar para ca ditësh bëri një parashikim dhe ulje në tërësi të eurozonës të rritjes ekonomike, ndërkohë sot foli dhe për Italinë që e cila ka dy dekada, si shtat paktën raporti i FMN-s, që ka një rritje 8 nga dalë, dhe madje kështu do të vijohet deri në mes të viteve 2020. Absolutisht, a janë pasojat të Brexit, apo vërtet kriza 2008-s? E ka ullur pritshmërinë për rritjen ekonomike në botërore nga 1.6% në nivelin 1.4%, duke marë parasysh këtu që rritje ekonomike në Evropë do të jetë me ullët si sa pritej, duke marë Italinë, Hollandën, Danimarkën, edhe vetë Gjermaninë. Lidhen me Brexit? Fakti që Britania është një vënd që politikën e shikon si politikë globale dhe jo si politikë europiane, të regon që Britania është shumë e lidhër me ato ishë vëndet që ka patër koloni, që janë sot antarët të Commonwealth-it, 62 vëndet që janë antarët të Commonwealth-it, India, Pakistane, janë dy ka vëndet më të mdaja në botë. Britania për 20 vitet e fundit e ka orientuar strategjinë e zhvillimit ekonomik dhe të marrëdhënieve ndërkombëtare, të marrëdhënieve tregtare ekonomike financiare me Kinën. Kontratat më të mëdha në sektorin energjetik, në sektorin e kërkimit, nxjerrjes dhe përpunimit mineraleve në Kinë i kanë kompanitë britanike. Po ta shikojmë në aspektin e kompanive më të mëdha financiare në botë. Ndër 10 kompanitë më të mëdha financiare në botë dhe të tregut sigurimeve, 3 janë britanike. Dhe 7 kompanitë e tjera, 60% aksioneve i kanë qytetarë britanikë. Në që se shikojmë shërbimet e sigurisë dhe inteligencës, 10 kompanitë më të mëdha në botë janë kompani britanike. Në që se shikojmë kompanitë e kontrolit doganor, 10 kompanitë më të mëdha në botë kontrolit doganor janë kompani britanike ose kompani me aksioner britanikë. Kështu që Britania nuk e ka problem se dolin thënza nga Evropa, se Britania dali ishte nga Evropa. 85% e transakcioneve që bëhen bursën e Londrës në euro, janë bursën e Londrës, nuk janë asë në bursën e Düsseldorfit, asë Frankfurtit, asë në i bursë tjetër. Bursa, një ndër bursat më të mëdha të naftës, është Britania. Një ndër bursat më të mëdha të tregut drithit, është Britania. është bursa e Chicagos dhe bursa që është Britania. Bursa tregut, një ndër kompanit më të mëdha të kërkimit, të zbulimit, kërkimit dhe të nxjerrjes mineraleve, po, të Rio Tinto, me qendër në Brazil, është kompani ku 90% aksionerë janë britanikë. Që bëjmë fjalë për një shtet që kontrollon lëndët e para burimet natyrore. Cilat janë pasojat për atë? Dhe nëse do të bëjmë një krahasim Britani-Gjermani, Britania ka fokus global, Gjermania ka fokus evropian. Por mos harrojmë që Evropa nuk ka burime natyrore. Evropa është një nga kontinentet më të varfra kur bëhet fjalë për burimet natyrore. Burimet natyrore janë në Amerikën Latine, në Afrikë, në Azi. Po nëse bëjmë një krahasim të dominionit franco-britanik, konkurencës franco-britanike në Afrikë, ne sot po flasim për vënde si Senegali, që është një vënd i mbushur me burime natyrore, që deri 10 vitet e fundit ka qenë dominion francez, sot po diskutohet të bëhet një referendum për të qenë antar i komunitetit britanik. Nigeria, një ndër vëndet më të pasura në naftë, në Afrikë, kontrollon tregun e diamantëve. Me gjithatë më njëherë pas daljes së Britanisë nga Bashkimi Evropian dhe deklaratat e liderëve nuk kanë qenë kaq, mendoj unë, kaq të thjeshtë, ata kanë kërkuar që ndrojnë në tregun evropian, i kanë dhënë shumë rëndësi dhe madje për të zgjedhur kryeministrin e ri të vendit, u kërkua që të jetë një person lojal, një person i cili do të ishte i fortë në negociata, pikërisht për të ruajtur privilegjet të cilat Britania i kishte edhe kur ishte ashtu siç ishte në Bashkimin Evropian. Theresa May është një nga zërat më të fuqishëm lojal në Britani, pasuse Kamerunit në drejtimin e vendit, që do jetë kryeministër e ardhshme e Britanisë, por të mos harrojmë që Britania nuk është se i ka fort mira marrëdhëniet me Evropën, por i ka marrëdhëniet shumë të mira me vendet që kanë qenë mbretëri në Evropë.
me Hollandën, me Danimarkën, me vendet skandinave, me të cilat ka histori qindra vjeçare, jo histori 30-40 vjeçare. Britania dhe vendet ish mbretëri nuk është se kanë qenë vende themeluese të Komitetit Evropian, Traktatit të Romës. Nëse marrim deklaratën e fundit të qeverisë hollandeze, qeveria hollandeze e pranovi që ka çarje në Komitetin Evropian. Dhe ajo po konsideron referendumin. Po ashtu dhe vendet e tjera që ishin mbretëri. Po flitet për përçarje, këtu kemi parasysh edhe si thua rritjen e Partive Radikale dhe kjo mund të ndodhë në Francë, në Itali e të tjerë e të tjerë. Megjithatë, pasojat kush do t'i ndjejë më shumë? Cilat nga vendet europiane të daljes së Britanisë? Dhe kush i kanë ndjerë deri tani? Atëre, pesë vendet europiane që kanë patur më shumë probleme, Portugalia, Greqia, Spanja, Italia dhe Irlanda. Vendet që pak a shumë kanë përjetuar dhe një krizë financiare, le të themi. Vendet të cilat kanë përjetuar krizë financiare, rritjet inflacionit dhe rritjet papunësisë deri në nivelet 36%. Portugalia, Irlanda dhe Spanja. Por mos harojmë që këto janë vendet te të cilat Komuniteti Evropian fuzionon fonde. Sepse janë vendet të cilat kanë hotspot-e që si thua që kanë zona në cilat kanë nevojë për financime për të patur një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Dhe Britania është vendi që financon pothuajse 27% të gjithë projekteve në botë. Fondet Bankës Botërore, fondet FMN-s dhe duke kontribuar edhe me 13-14% fondeve të Komunitetit Evropian. Kështu që Komuniteti Evropian i intereson kjo pjesë, largimi i fondeve që Britania jepte në komunitet për të financuar çështjet ndryshme të komunitetit, është problematika e cila shfaqet përballë vendeve të komunitetit. Këtë hapësirë miliarda euro do t'i duhet vendeve të komunitetit ta plotësojnë. Kush do ta plotësojë? Përveç Gjermanisë që është në gjendje të mirë ekonomike për momentin, nuk ka vend tjetër që do të arrijë që të mbushë këtë pjesë boshtë të financave evropiane. Si do të ndikojë dhe a do të ndikojë në një farë mënyrë Brexit në tregun evropian të punës? Kur dihet që papunësia në shumë vende ka arritur vërtet në nivele të larta, në Itali ishte 11%, në Spanjë gjithashtu e lartë, në Greqi dhe veçanërisht për të rinjtë shumë e lartë. Britania ka një papunësi të lartë midis të rinjve, por me rritjen e kërkesës për punë në Britani, duket që dhe zërat për mbylljen e kufive të Britanisë për forcat e punës, sikur kanë rënë. Britania nxitovi që t'i njoftonte të gjithë ata të huaj që punojnë në Britani, që do të ketë një periudhë kalimtare 10 vjeçare për ata të cilët janë qytetarë të Komunitetit Evropian dhe që punojnë në Britani, që të ose të stabilizohen ose që të rregullojnë çështjen e identitetit të tyre në aspektin e pasaportës, në mënyrë që t'i heqë atyre efektin psikologjik të mbetjes pa punë ose të pasjes së problemeve me punësimin. Britania për momentin, të pak në 3-4 vjetët e fundit, ka pritur 100 mijëra punonjës nga Bulgaria, Rumania, Kroacia dhe Polonia, që janë vënte që kanë një rishtazi në Komunitetin Evropian, kryesisht moshe re. Normal, për punë që janë punët që quhen punët e zakonshme, jo për punët që kërkohet një sofistikim. Në Britani, tregun e punës britanik. Dhe në tregun evropian të punës? Dihet që kjo ka bërë që në tregun shumë të huaj shkojnë punojnë atje. Po, kjo ka bërë që në tregun evropian të punës të krijojë një hapësirë boshe për të tilla zanate, të cilat pasaj u plotësuan me emigrantët që erdhën nga vendet të cilat patën konflikte. Po dalja e Britanisë nga Bashkimi Evropian dhe gjithë ata që nuk do të arrijnë dot më të punojnë atje. Çfarë? Është një periudhë 10 vjeçare, stabilizimi, dhe pasaj Britania ndoshta do të arrijë një marrëveshje, atë marrëveshje që ka patur Gjermania përpara se të ndërtoi Komuniteti Evropian ashtu siç është sot, në mënyrë se ashtu si Gjermania i thithë forcat e punës. Bëhet fjalë për vitet periudha 81, 94, 95. Ju e prekët pak në fakt në fillim, por ngadalësimi i rritjes globale është pasoja më e madhe e daljes së Britanisë nga Bashkimi Evropian. Kjo ishte një deklaratë e presidentit amerikan Barack Obama më njëherë pas tronditjes së Brexit. Ju e ndani këtë mendim? Do ketë një rënje në tregun ndërkombëtar për shkak të efektit psikologjik, por kjo do të balancohet shumë shpejt me impaktin që do ketë zhvillimi ekonomik midis Britanisë dhe vendeve që kryesisht janë anëtarë të Commonwealth-it dhe vendeve si punë e Shqipërisë që nuk janë të integruara në traktate ekonomike, të cilat do të duan të bëjnë biznes me Britaninë e Madhe. Në rastin e Shqipërisë, marrëdhëniet tregtare me Britaninë janë shumë interesante. Në vitin 99-2000, Britania eksportonte në Shqipëri 3-4 milion pound, kryesisht pajisje energjetike, dhe Shqipëria eksportonte në Britani 300-400 mijë pound.
Në vitin 2005-2006, këto marrëdhënie arritën një nivel të mirë. Britania eksportonte në Shqipëri 45-50 milion pound, produkte nga më të ndryshmet, edhe energji elektrike, ndërsa Shqipëria eksportonte në Britani kryesisht produkte të agrobiznesit, verë, mjaltë, vaj ulliri, produkte kështu të konservuara, e tjera. Që nga viti 2005-2006, dhe sot, dhe më dhe për një periudhë 10-11 vjeçare, marrëdhënie tregtare midis Shqipërisë dhe Britanisë madhe kanë qëndruar në këtë nivel. 45-50 milion. Dhe si do të jenë pas? Unë mendoj që ja vlen që Shqipëria të tentoj të i përmirësoj marrëdhëniet me Britaninë e Madhe. Në qoftë se do të shikojmë në aspektin historik, sepse që ta dinë edhe qytetarët, Shqipëria me Britaninë e Madhe nuk është se ka marrëdhënie të shkëlqyeshme. Unë do të tregoj një tre fakte, të cilat unë mendoj që është mirë që qytetarët e Shqipërisë duhet i dinë, dhe jo vetëm të qëndrojnë për salonet e politikës. Ambasada Britanike në Tiranë nuk ka atashe ushtarak. Ambasada Britanike në Tiranë e ka mbyllur zyrën e projekteve, DFID, që është Ministria për Zhvillim Ndërkombëtar në Britani. Ambasada Britanike në Tiranë nuk ka zyrë tregtare. Duke mos patur tre zyra të rëndësishme në një vend, tregohet se sa shumë interes ka për atë vend. Por, nisur nga përvoja ime personale, Britania i ndërton marrëdhëniet ekonomike me ata vende që duan të bëjnë biznes me Britaninë. Dhe kryesisht që kanë ndërtuar mbi bazën e nacionaliteteve, të cilat janë në Britani si emigrant, si persona që kanë arritur të marrin një pasaportë britanike e tjerë. Mos harojmë që partnerët më të mëdhenj tregtarë të Britanisë nuk janë evropianët, ashtu siç shitet nëpër mediat e ndryshme. Partnerët më të mëdhenj tregtarë të Britanisë janë India, Pakistani, Nigeria, Afrika e Jugut, Australia, Kili, Argentina. Pra dalja e Britanisë nga Bashkimi Evropian do të ketë ndonjë ndikim? Absolutisht, nuk ka fare në ekonomi britanike, nuk ka fare ndikim. Ka ndikim për ekonominë evropiane, jo për ndikim. Për shqiptarën jo. Dhe nga përvoja ime personale, kur kam punuar në zyrën tregtare të ambasadës britanike në Tiranë, suksesi që ne arritëm nga 3-4 milion pound eksporte britanike në Shqipërinë, 45 milion pound dhe nga 3-400.000 pound eksporte shqiptare në Britaninë në 4 milion pound, u arrit sepse unë personalisht, sepse vetëm unë isha në zyrën tregtare, jam përpjekur që të shfrytëzoj shqiptarët që banojnë në Britani, shqiptarët që kanë dokumenta, që janë shumë të rregullt në Britani dhe që duan të bëjnë biznes në Britani. Këtë gjë ka shfrytëzuar Pakistani, këtë gjë ka shfrytëzuar India, këtë gjë ka shfrytëzuar Nigeria, këtë gjë ka shfrytëzuar Afrika e Jugut. Nuk ka ndonjë britanik që të ngrihet të bëjë biznes me Pakistanin. Po janë pakistanezët që jetojnë në Britani që duan të bëjnë biznes me vendin e tyre të origjinës. Ne këtë duhet ta shfrytëzojmë, sepse ekziston mundësia për ta shfrytëzuar të gjithë. Shkëputemi pak nga Brexit, nuk e di nëse keni ndjekur sot të zhvillimet në politikë, por ministri Ametaj publikoi fushatën e re të rikthimit të kasave dhe gjithashtu të kuponit tatimor, një fushatë e cila do të përqendrohet në zona turistike. Si e shikoni këtë nisëm ose rikthim, le të themi, tha që nuk do të jetë në fakt represive, siç ishte aksioni anti-informalitet, shpresojmë të jetë kështu sepse turizmi nuk është se suporton shumë agresivitetin. Si e shikoni? Problemi i ekonomisë shqiptare është se ekonomia shqiptare prodhon vetëm verë. Ekonomia shqiptare ka turizmin, që punon vetëm periudhën e verës. Dhe fatkeqësisht edhe pse kemi mundësi për të ndërtuar turizëm kulturor, historik, turizëm malor për periudhën e dhimbrit, ne nuk e kemi këtë. Ekonomia shqiptare ka bujqësinë vetëm në periudhën e verës, sepse ne kemi pak sipërfaqe. A do të ndikojë kjo fushatë tek turizmi në zonat turistike, zotëri? Unë mendoj që kjo e tërheq turizmin. Nuk bëhet në momentin që ti e shpall sezonin turistik. Se kësaj i thonë që të japësh bukën këtu te goja dhe këtej di vesh pistoletën. Po, normalisht, e fillon janar, e fillon shkurt, në momenti që hapet operatori turistik që fillon aktivitetin, sepse nga njerë operatori turistik në të torë në ndorë e deklarojnë aktivitetin, pezull e mbyllin. Në momenti që hapë aktivitetin, thua shiko, këshu thot ligjë, zëtëri, ke për të bërë këta. Edhe këshu gradualisht fillohet. Pikpamja ime, të cilën unë e kam mbrojtur disa herë, është që në Shqipëri është shumë e nevojshme që taksat të jenë të ulta, por të gjithë paguajnë. Ne kemi vuajtur shpeshherë ndryshimin e taksave në Shqipëri. Zbatimi i ligjit në fakt është një problematikë. Ne themi taksë shesht ose taksë progresive, dhe mbas 3 muajsh del një deputet dhe thot me leje, po ta heqim një çik të taksën për këtë lloj biznesi, sepse normal që ai ka interes. E heqim atë taksën. Ngrihet i deputet tjetër për një lloj biznesi tjetër, në atë moment ajo nuk është më taksë shesht.
në atë moment ajo nuk është më taks progresive. Sepse ti ke prishur sistemin. Atëherë, nëse ne do themi do vëmë taks qesht, ai zbatojmë taksën e qesht. Nëse do themi taks progresive, ai zbatojmë taksën progresive për të gjithë njësoj. Nëse ne do fillojmë të bëjmë përjashtime, Shqipëria kurrë s'ka për të patur sistem fiskal. Falenderoj që ishit në studio. Gjithashtu dhe ju për ftesën.